Punimet e ekoparkut në Durrës u shtyn disa herë dhe kaluan çdo lloj afati të mundshëm, ndërsa ende nuk dihet pse nuk është bërë inaugurimi i këtij investimi kaq të madh. Pavarësisht se punimet e ekopark u shtyn 4 herë dhe tani duket se kanë përfunduar, mungesa e aktiviteteve në të vihet re qartë. Hapësira e ekopark është një territor prej 155.000 metra katror dhe shumë pranë detit, për ndërtimin e të cilit u dha një fond prej 1.68 miliard lek. Në muajin maj të vitit 2019, u zbulua për herë të parë ideja e këtij projekti, i cili synonte të bulonte me dhe mbetjet urbane në Porto Romano dhe për të ndërtuar disa fusha sportive, mbjell pemë dhe thurur me rieteli ish landfillin e mbetjeve. Më pas punimet vijuan për të shtyrë disa herë dhe kaluan në këtë mënyrë çdo lloj afati. Pran ekopark nuk shikon lëvizje, frekuentim nga ana e qytetarëve, ndërsa ndërtimi i tij është bërë disa herë objekt diskutimi për vlerat që kapi investimi, ndërsa opozita e ka denoncuar si aferën e rallës të qeverisë. E ndërsa punimet janë të përfunduara, objekti duket se nuk është marrë ende zyrtarisht në administrim nga ana e bashkisë Durrësit, e cila ende nuk ka bërë një inaugurim të tij.